Të lajmë të fundit. Po, përshëndetje, atëherë është vrarë shtesi Ridvan Ramazani në Shkodër, 40 vjeç. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Mushan të njësisë Dajç në Shkodër, e ka qenë bashkë me mjetin e tij tip X5, paktën nga informacionet e deri tanishme, dhe persona ende të pa identifikuar kanë qelluar ndaj tij duke e lënë pra të vdekur në vend. Është një ngjarje që nuk ka shumë minuta që kanë ndodhur, pra sapo kanë ndodhur kjo vrasje në qytetin në Shkodër, njësinë Dajç, dhe besoj që për informacionet e tjera duhet lidhemi sërish për të mësuar të tjera detaje rreth kësaj ngjarje të sapo ndodhur në Shkodër. Nuk dihet asgjë për autorët, nuk dihet asgjë as jo, për është ende herët sepse ka vetëm pak minuta që ka ndodhur kjo vrasje dhe besoj vazhdimsi, minuta të vazhdim do të mësojmë edhe detajet të tjera rreth kësaj ngjarje të rëndë të ndodhur në qytetin e Shkodrës, ku shtetasi Ridvan Ramazani mbeti i vrarë. E qartë, mirë, faleminderit Senat për këto holësi që përcolën në studio. Faleminderit, ky ishte lajmi i fundit.